sot është datëlindja e ti. Erdha kur më tha Andrea, erdha për librat, jo për vitet. Dhe më vjen mirë, më emocionon vërtet kjo gjë. 70 vite të poetit e shkrimtarit Visashiti, mbushur me kontribut human e intelektual, kujtohen në bibliotekën kombëtare përmes shkrimtarisë së tij. Mendoj që nuk ka asnjë dyshim për se cilin prej nesh i Visari zë një vend krejt të veçantë në letërsinë shqipe. Ekspozita me botimet e shkrimtarit, të shpije nga poezia e parë botuar në 63-shin, tek më i fundit roman Këpuca e aktorit, janë mbi një gjysmë shekulli të Visashitit me letërsinë. Letërsia është një dëshmi dhe Visari është nga dëshmitarët më të artikuluar, më të sinqert, më të besueshëm për një periudhë dhe më të vlefshëm për atë nga misionet e letërsisë që të shërbejë si një dëshmi njerëzore që një përvojë e dhimbshme mos përsëritet më. Deri në botimin e parë, Kujtesa e ajrit në 93-shin është një kohë gjatë pritje për poetin, fatin e të cilit e shënoi plenumi i katërt, dorëshkrimi Rapsodia e jetës së trëndafilave që ai priste të botohej, në fakt e bëri autor të ndaluar, sepse sipas regjimit janë zinte fashën realizmit socialist. U arrestua një poet. Dhe arrestimi i poetit, gjithsesi edhe në atë kohë, bënde bujë, të paktën në ambientet caktuara, dhe në mes të qarqet të ngushta qarkulluan dy poezit të ti, më imën një poezi i Gjyshit, që thueshe në atë kohë folë që është pikrisht nga poezit që u konsiderua subversive, dhe kërë rezonë në të s'kishtë asgjë subversive, ishe kërësisht poezit dashurie. Poezia, letërsia e burgut në autorsinë e Visashitit, përbën një gjurmë me pesh, sa artistike, edhe memoristike në letërsin vendase. Max Bello fliste gjithmonë me pasion, sa herë që fliste për letërsin e burgut dhe i quante Visarin, një nga dëshmitarët apo një nga shkrimtarët e rrallë të kësaj letërsie. Jeta e Visashitit teksohet në mësuesinë e hershme në Kuks, kontributin si gazetar, diplomat, ish politikan, përfaqësinë dinjitoze që i bëri së fundmi vendit në Vatikan, si ngarkuar me punë. Në krah të tij, si nga herë është edhe në këtë ditë të veçantë bashkëshortja Eda, me letërsinë e besimin bën një trini të shenjtë dashurie e force për të. Njoja jon akoma dhe Mateu bën një rast fatkesisht të dhimbshëm për Visarin dhe Edën, por që forcoi këtë marrëdhënie tonën dhe në të njëjtën kohë mund të shoh dy njerëz të jashtëzakonshëm që më mësuan shumë, edhe mos i prift. Më mësuan shumë se si jetohet dhimbja, se si jetohet humbja, se si jetohet sakrifici. Eda dhe Visashiti janë zhvendosur së fundmi në Chicago, ku autori shkroi edhe më të fundit roman.